si arrit deri këtu? Si arrit që të gjithë i gjithë armatim të vijë dhe të futet në territorin e Kosovës? Është pikërisht deklaratat, janë pikërisht deklaratat e Albin Kurtit, të cilat kanë filluar që kohë më parë me vendosjen e targave të mjeteve sërbe, pra që ata të vendosën me qëllim që të kontrollojnë se kush hyn dhe kush del. Kemi arrestimin dhe marrin peng të policëve të Kosovës disa muaj më parë. Pra të gjitha ato kanë qenë paralajmërime të cilat duhet ishin të ishin një ngjarje që në fakt duhet të ishin vlerësuar, duhet të sqarojmë të rrethanave nga ana e trupave të KFOR-it që monitorojnë pikërisht atë rajon. Duhet të ishin vlerësuar më mirë nga ana e autoriteteve, veçanërisht nga Komiteti Kombëtar, duhet të ishin marrë më shumë në konsiderat të gjitha ato kundërshti të zotit Kurti. Mos shifë zoti Kurti sikur është një njeri i ashpër, kundrabedal, por të shikohet sepse zoti Kurti në raport me sigurinë e vendit të tij ka marrë një qëndrim shumë korrekt. Nuk mund të themi ne që pavarësisht mund divergjenca që ata kanë brenda për brenda, por ndërkombëtarët çfarë nuk shkoi? Jo, ndërkombëtarët. Se kemi parë një qasje në mbështetje kryesisht në favor të Serbisë gjatë muajve të fundit, edhe pas dështimit të një sër takimesh edhe të nivelit të lartë. Nuk ka të procesit të dialogut. Ndërkombëtarët duhet t'ia bëjnë të qartë Albin Kurti, që Albin Kurti duhet t'ia bëjnë të qartë Vučićit, që Vučić është pro bashkimit evropian, kërkon që të jetë pjesë e bashkimit evropian apo të jetë pjesë e Rusisë. Pra nuk ka ose me bashkimin evropian ose me Rusinë. Sigurisht ne nuk mund të themi tani dhe nuk themi që ai të ndërpres që Serbia të ndërpres lidhet me Rusinë. Sado që të kushdo që ta thotë këtë, kjo është e pamundur. Por raport me politikat me e zhvillimit ekonomik me sigurinë, Serbia sigurisht duhet që të orientohet drejt bashkimit evropian. Por e gjitha kjo që ka ndodhur që është zhvilluar, atje sigurisht i ka të bëjë më tepër me dhe po përdor nga Vučićit karta e nacionalizmit. Duhet të theksoj që nacionalizmi nuk prodhon paqe. Nacionalizmi nuk prodhon siguri. Nacionalizmi prodhon konflikt. Dhe të shonë deri në një luftë, një konflikt armatosur. Prandaj, të lidhet me një anë çështja e nacionalizmit dhe të shikohet çështja e integrimit e Serbisë drejt bashkimit evropian. Dhe pa një reciproke të Kosovës nga ana e Serbisë, sigurisht që nuk mund të kemi dhe nuk mund të presim zhvillime të cilat do të shërbejnë paqes dhe stabilitetit. Që Serbia të njohë sa afërmi Kosovën. Besoj ndo që deklaratën e presidentit serb Vučić pikërisht atë ditë që ndodhi edhe sulmi terrorist, edhe nëse na vrisnin të gjithëve, nuk do ta njohim Kosovën. U shpreh ashpër prerë. Ai shpreh ashpër prerë e thash arsyen sepse qëllimi i tij është që të mbajë gjallë ndes elektoratin e tij, sigurisht figura të tilla si Vučići, që lider autokratik, sigurisht që lozi me kartën e nacionalizmit. Teksa dhe për të mbajtur elektoratin, për të mbajtur dhe për të justifikuar qëndrimin e tij në pushtet dhe për ta vazhduar këtë mbajtjen e tij në pushtet, sigurisht që përdor këtë kartë. Por e theksoj që kjo s'është as pak në raport me ato çfarë kërkon Europa dhe çfarë kërkojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës.